Në lloj i ri varianti të koronavirusit Omicron BA2, që po përhapet me një shpeci të rrufeshme në disa vendet Europës dhe shumë pranë Shqipërisë, është shumë herë më ngjitës se varianti i parë Omicron BA1. Eugena Tomini, drejtoreshe e Institutit të Shëndetit Publik, në një intervistë për RTS-n, thotë se të dy variantet kanë një sundim të traktit të sipërm respirator, por kjo nuk do të thotë që nuk do të shfaqin klinika të agravuara. Po gjykohet që ka një transmetueshmëri shumë herë më të lartë se sa varianti Omicron, por duhet të theksohet që Omicroni sërisht vetë ishte shumë fish herë më i lartë në nivel transmetueshmërie përkundrejt variantit Delta apo varianteve të tjera pararendës. Studimet kanë treguar që transmetueshmëria është 10.2 herë më e lartë përsa i përket Omicronit. E veçanta e variantit Omicron dhe nën variantit të tij të ri është ritmi shumë i lartë i prodhimit të asimptomatikëve. Jo vetëm kontaktet familjare kanë një transmetueshmëri shumë të lartë, por ndërkohë dhe rastet asimptomatike të evidentuar nga një hetim epidemiologjik kanë treguar që kemi një numër riprodhues asimptomatik shumë herë më të lartë se sa variantet precedente. Situata epidemiologjike ka një rënje të lehtë të infektimeve, por sipas Tominit, edhe shkurti do të vijojë të jetë nën këtë ritëm. Është një situatë për të vlerësuar me të gjitha gjasat për parashikim që kjo do të përvijojë dhe në javët në vazhdim të muajit shkurt. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik thotë se vaksinimi dhe masat në këtë situatë të shtuar variantesh dhe nën variantesh të COVID janë mjetet e vetme të mbrojtjes, ndërsa thekson alertin e shtuar të strukturave të shëndetësisë. Strukturat janë alert, por dhe popullata duhet të jetë në alert përkundrejt izolimit dhe përkundrejt respektimit të masave në drejtim të kontrollit të infeksionit respirator.